dhe që jetojnë në varfëri. Në Kuran thuhet: mirë po që se dini, agjërimi është më i mirë për ju. Pejgamberi alayhis salam ka thënë: hani syfyrin, se në të ka bereqet të madh. Mjekësia shpjegon se njeriu gjatë natës në gjumë, stomaku i tij prodhon shumë aciditet dhe njeriu kur ngritet për të ngrënë syfyr, konsumon dhe stabilizon organizmin. Iftari hahet pas pastrimit të përgjithshëm të henëve ushqimore, vjetore dhe ditore. Ky pastrim bëhet gjatë këtij muaji dhe organizmi njeriut kthehet në origjinalitet duke u pastruar nga mbetjet kimikale. Reflekto, revistat më prestigjioze botërore të shkencës dhe mjekësisë kanë treguar vlera që ka agjërimi për shëndetin dhe trupin e njeriut. Ai forcon kujtesën, pastron qelizat toksike nga trupi, largon nga epshet impulsit e pakontrolluara, eviton gastritin e mban trupin në formë. Muhamedi alayhis salam ka thënë: agjëroni sepse agjërimi është mbrojtje. Mbrojtja është të shtrëngosh dëshirat e tua, ti qeverisësh ato. Immanuel Kanti thonte: personaliteti është autonomia e vullnetit. Agjërimi qeveris emocione spontane, e bën njeriu më të matur dhe që të punojë e të veprojë për aspekte ndërmjetësore me maturi dhe dituri.